шум удара детска се стаја на екзекутивар, а душимето дека сприма тоа тоа на тоа. Нук кеми асни душим пред конспирив, por procedurat janë të tilla që kërkojnë kohën e durë, sepse ishtë një numër shumë i larkë personës që kështë dalë masa sigurimit, si që dëgjua dhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë, si që në marë gjitha masat e nevojshme për të ekzekutuar të gjitha vendimet e gjykatës, por diçka që po vazhdon dhe nuk ka probleme deri tani. Po, nga ana që dëgjuam, janë besuar që nisa për tyra ka fitan nga një masë sigurie, do të pas pasuar. Po për personat e tjerë që janë kërkim, nuk kemi informacion të kush janë dhe çfarë profesojnë, po pasi janë dakuar shumë më të fortë atë personat e krimit që ku e tishin atë. E para duhet të them që nuk është shumë misa që është në masë sigurimi, janë disa që janë në masë sigurimi, sepse kanë qenë për, apo me vendime dënimi, sepse kanë qenë për çështjet e tjera. Për sa i përket personave që vazhdojnë dhe akoma nuk janë kapur, nuk mund t'jap detaje, nuk mund t'jap emra, sepse pse e kuptoni këtë histori, por t'jeni të sigurt që jemi të vendosur për të shkuar deri në fund kush do të jetë, pavarësisht është i fortë apo s'është i fortë apo kam shtetje apo s'kam shtetje.